Bllokimi për disa orë i kanaleve të transmetimit live të Big Brother VIP Kosova nxiti spekulime se në shtëpi kishte nisur një debat i cili më pas kishte agravuar në përleshje. Ndjekës të shumë të formatit kanë qenë ata të cilët kanë aluduar se produksioni po fshihet diçka, por e vërteta është ndryshe. Në një postim në Insta Story, moderatorja Libertas Pahiu het poshtë gjithë spekulimet, duke thënë se bllokimi i transmetimit live është shkaktuar nga një problem teknik dhe se askush nuk është përfshirë në debat apo dhunë.